Salian, një keni dijeni për prezencën e 6 prokurorëve belg në Shqipëri dhe që do të merre me zbardhjen e dosjes Toyota Yaris, ku është kërkuar që të merren pyetje dhe zoti Basha? Nuk kam asnjë dijeni për këtë, por pa diskutim që çdo çështje që ka të bëjë me po themi institucione ndërkombëtare, me partnerë, me drejtësinë, inkurajojmë drejtësisë që të shkojë deri në fund, jo vetëm për këtë çështje, por çdo çështje tjetër që ka pasur akuza të mëdha. Mos harrojmë që për 8 vite në opozitë Edi Rama nuk ka thënë për ish-qeverisjen e Partisë Demokratike dhe shikoni sot se si me shkelje syri nuk ka jo vetëm asnjë përmendje të çfarë ka thënë, por ka një tërheqje të plotë dhe pa diskutim një shkelje syri për të avancuar më tej. Kështu që të gjitha çështjet që ka akuza publike, pavarësisht nëse përfshihen deputet Partisë Demokratike apo deputet Partisë Socialiste, ne inkurajojmë drejtësinë që të ecë më përpara dhe pa diskutim të përshpejtojë proceset të cilat presin që të shkojë deri në fund dhe përgjegjësi është Edi Rama apo njerëz rrotullti. Ne jemi faktuar në shumë raste, rasti fundit ishte rasti kanabizimit ku për shumë vite jemi stigmatizuar, kanë nxjerrë elemente të tjera për të shpërqendruar vëmendjen si rasti po themi sot që pas kanë ardhur disa prokuror belg, fokusi jonë është lufta ndaj krimit dhe korrupsionit, është interesi publik dhe është në fund sjellja e Partisë Demokratike në pushtet si një parti e cila i shërben interesit të qytetarëve dhe bashkë me partnerët do të çlirojë Shqipërinë nga krimi dhe korrupsioni. A ka hequr dorë Partia Demokratike nga vettingu i politikanëve? Jo, dje kishte një dëgjes në Këshillin e Legjislacionit dhe bashkë me Komisionin e Ligjeve nga pedagog dhe nga po themi OJF të cilat merren me këtë çështje, ne do të shkojmë deri në fund kërkesës tonë për të bërë vetting politikanëve. Është ulëritse nevoja që politikanët të vetohen me të shpejtë, qoftë për pasurinë, qoftë për lidhje me krimin apo për çdo element tjetër, për të pasur po themi një politik të pastër, por edhe për të ndarë shapin nga sheqeri njëherë mirë, që çdo akuzë publike që bëhet për t'i barazuar si ata që kanë përfituar pushtet dhe miliona euro dhe pasurit akumuluar në mënyrë pandershme, si ata që kanë hyrë në politik rishtas dhe i shërbejnë vetëm interesit publik dhe qëndrimeve të tyre në interes publikut, të ndajnë njëre mirë dhe të mos ketë më nga këto diskutimet bajate dhe bosha. Faleminderit.